shtys për formalizim, po edhe për të lënë më shumë lek në xhepin e atyre që fitojnë më pak. Ashtu si kundër, nuk do të lëvizim asnjë presje nga vendimi për të rritur pagat e mësuesve, për të rritur pagat e mjekve, për të rritur në mënyrë shumë të konsiderueshme pagat e ushtarakve, vendime të mëdha që do të zbatohen siç janë marrë. Pika tjetër është garancia sovrane për importusit, e cila nuk është pjesë e këtu, por është shumë e rëndësishme të thuhet si pjesë e paketës rezidencë sociale. Për t'ju garantuar importusve të grurit, importusve të ushqimeve bazë, të vajit e kështu me radh, likuiditete në funksion të krijimit të rezervave ende më të mëdha se sa ato që ata kanë krijuar, për çfarë do qoftë që vjen përpara. Kjo është një mas e mirë pritur për tyre, dhe kjo garanci sovrane ka dhe garancin tjetër nga ana e qeverisë që çdo ton që ata do të fusin në rezervë për këtë shkak, dhe që në të ardhmen, nuk e dim se në cilën të ardhmen, të hapërt apo pak më të largët, apo shumë të largët, këtë se dim, do të jetë stop, ne do të marim, dhe ata nuk do të kenë barë financiare mbi këtë. Kështu, kemi dhënë mundësinë e një likuiditeti të lartë, që ata të porosisin intensivisht në kushtet kur e përsëris janë ngushtuar rrugët. Paga minimale rritet dhe do të vazhdoj të rritet çdo vit për të arritur ato që jemi zotuar që në fund mandatit do të kemi një pagë minimale 380.400 lekë. Objektivi është 400.000, por sidoqoftë për të qenë shumë serioz me njerëzit për mos bërë asnjë premtim që në fund rezulton i pa mbajtur, objektivi minimal është 380.000, siç e kemi dhe thënë publikisht më parë. Këto janë pikat e paketës. Në mbyllje, dua të shtoj vetëm një fakt. Dy vendet që janë sot përfshira